kanalin tim. Për të gjithë juve që jeni të rinj, unë jam Fatjona. Do t'ju kujtoj të bëni një subscribe, like dhe share. Të tregoj sot outfitin tim një herë, çka kam veshur sot, edhe pastaj do ju tregoj se ku do vemi. Ok, nga mbrapa keni për një prapaskenë se s'kam ku t'i lë këto. Do vishem kështu dhe të shkojmë në fermë. Përveç se do shkojmë në fermë, do shkojmë dhe të marrim një tortë për Anitin, sepse si vjet do ja festojmë ditëlindjen dy herë dhe jo vetëm një herë. Do marr një tortë me Sonic sot, një të thjesht fare, thjesht sa për të fryrë qirinjt në shtëpi. Për të dielën, që do ta inçizojmë çdo proces për YouTube, do bëj një tortë më madhështore që do ta shikoni vetë. Shpresoj që të më pëlqejë një herë. Vajza që kam porosit tortën është një vajzë që ma ka sugjeruar një shoqe, që nuk e kam habirin fare se si mund t'i bëj torta, shpresoj t'i bëj shumë të mira e të më nxjerrë modelin që unë doja. Para se të dalim, dua që t'ju bëj një unboxing. Më ka ardhur një dhuratë. Ka marrë një dhuratë për kunatën, i pëlqen shumë lulet ajo. Do ju lë linkun poshtë se ku mund t'i porosisni. Shikojni pak çfarë paketimi. Unë në fakt e kisha hapur dhe e kisha paketuar që t'ua bëj video juve, nuk po prisja do që ta shikoja se si ka dalë paketimi. Kështu duket edhe buqeta, një buqet të bërë me dorë, si që i bënin dikur në natona, ju erdhi pra moda dhe këtyre. Ah, sa cute, to my dear. Shikoni pak. Thank you for everything you have done for me. Është fiks dhurata perfekte që mund t'i bëni njeriu që doni më së shumti. Keni scan me kamerë këtë kodin edhe përfitoni 10% ulje. Nuk e di cila do ta kapi e para këtë 10%, shpresoj ta marrin ndonjëra. Shikojni pak buqetat që i bëjnë, të ndryshme ngjyrat. A lule? Ah, jo, s'qen ka lule. Më ka futur dhurat një kështu. Por sot nuk i shkon veshjes time, po shumë e bukur. Pini quaj unë këto, nuk e di si quajnë këto. Shumë gjëra të bukura. Kjo është buqeta. Shikojeni sa e bukur që është. Unë kam kërkuar buqetën ngjyrë blu. Sa paketimi i bukur. Kunata ime është shumë e dhënë pas këtyre. I ka shumë shumë qef, këto të bërat me dorë. Edhe ajo ka pas bërë shumë dikur, gjëra të tilla. I keni parasysh shalqine që i bënin në tona? Ajo është shumë e fiksuar pas gjërave handmade, po t'ja shikoni shtëpinë do habiteshit. Ka shumë grepa, shalqi, e më the thash. E ka shtëpinë gjithë me grepa, do me thënë. Si mendoni, do lumturohet kur ta shohë edhe këtë buqetën e bukur me lule? Më lini koment poshtë si u duket kjo. Linkun për të porositur këtë buqetë me lule do ua lë në description box. I got candy. Okay. Are you young now? Huh? Are you young now? No, Are you? no. What are you? Some people, I'm small, 5. Are you small? Yeah, But did you turn 5? yeah. Not yet. When is your birthday? Mama. Yeah, tomorrow it's your birthday. And you turn? 2, 2. 2, 100, 2. Are you 2 years old? No, I said 2. What? 2, 5. Oh, This way. You turn 5? Good. Do you want to grow like mommy? Yeah. How? When I'm 100 old. 100 old. Yeah. You want to be 100 years? No, I'm not turning like you. I'm turning like Bobby. How much is Bobby? Well, I don't know that number. Bobby is 35. 35. I'm going to go turn to 35 like Bobby. Okay. Are you proud of your Bobby? Yeah. Good. On it. Yeah. Do you love mommy, Leia or Bobby? Bobby. Bobby. Mommy and Leia. Erdhëm te Asda edhe mora ca sushi. Për ju që nuk e dini, unë kam bërë video në TikTok dhe i kam provu sushi. Por sot do provojmë bashkë këtë këtu. Janë si tip llokumesh. Kushtuan pak, po. Okej. Mora dy soja sos. Që do marrësh ti? Meat. And then to the Bible, Careful, careful, careful. to the Bible go family. Mom can go to buy some family. Yes, let's go. Cilën do niti? Do të me makina. Do me makinë, are you sure? E Sonicun e marrim për. Nuk e do Sonicun? But I want only go for 2 minutes. Okay, so let's take the car, okay? Merre. Shikoni më ndrua mendja. Cupcake. Oh, wait. Where are you going? The cupcake. Wait, what do you want? Jo, njërën, këtë do. Makinën apo këtë? A pra? Ua, sa tortë bukur ke marrë, mua Aniti. Do vishemi nesër me të kuqe? Ke ditëlindjen ti. I want to ask këtë makinë, këtë kostumin. S'ka kostum kështu, kam ble Sonic. Okay. Next time. Ni, Hajde, ata pagujmë. Sonic. Apo ta marrim ashtu pa pagujt. On the phone, I don't want to buy. S'do me pagujt? No. Do me e lënë këtu? No, I want to take away. Po se marrim dot ne pa pagujt. Ku kemi marrë në gjëra pa pagujt? I want to go to Veni te karroca. Kush është për Leon? Këto, Qa është kjo këtu? për Leon. Kjo. Për Leon kjo. Qa është? It's për goca. Pse është për goca? Për jashta. Qa është ajo? Ha? Kur. Kurora, shqip. Aha. Kë do ti? Cilën do? Pa kape njërë? Ajo është derr. A ha derrin ti? Okej, do marrësh këtë tostin. Ta shohim një çik kur skadon kjo, se ka me ofert. 23. Skadon sot. Nuk e ham ne këtë se është skadu, është prishur. He gjejmë një tost tjetër. Lej atje. Hajde jeta. Nuk fole shqip? Nuk ta blej dhuratën. Ai të fol shqip ajo? Ai të fol shqip o Anet? Qa dhuratë do? Nuk vendosim dot qa dhuratë duam. Këto la. Këto. 6 pound dhe atë Anit? Ja fut kotën. Pa unë këto. Nuk e don Anit, jo atë. Leje. Pa unë këto. Merr autobus, se nuk ke autobus, makina ke plot. Do një autobus, O, një motor. Do një motor. Po, se nuk është të shpia një Okej, merr një motor, se të. Po do ta paketoj për nesër, okej? Po, no, këto motor, këto motor. Jeshila. Kë ngjyrë do, e mos e do këtë që është e bukur kjo. A këto të bukur si këto? Do portokall. Po. What? Ty me një këto. Ma e pak të lutem. Pa një të nuk ka motor të shpia këto. Tani atë do marr. Për ditëlindje do e marrësh nesër, jo sot. Fute poshtë karrocës, se na hajde kim paguajmë se i lash gjithë lekët këtu. Hec. Nuk skanohen ato. Why? Janë falas. Thank you. Can you pay now? Yes. Ku i ke lekët? Unë këtë jo. Shi, me lekët e mia të paguash ti mo? Po. Tre gjëra blevë, 31 pound. Na, meri lekët. E fute. Keme marrë. Atje poshtë. Meri lekët, futi te portofoli mami. A të duhe lekët ty? A do lek? Të duhe lekët? Po. Për çaj do? Po, të baj. Për t'i mbajtur? Po. Okej, futi gjitha edhe mba vetëm një lek. Futi gjitha. Mba vetëm një, kë do ti? I Zgjidhe një. Një, një. Zgjidhe një, ha. Të kuqin do marrësh? Për çfarë do atë? Çfarë do blesh me atë? Ma, makinë. Ha? Do blesh makinë? Okej, hajde. Te Asda është një fermë edhe ka emrin Maçuta. Është shumë fermë e bukur, ka kafsh, shumë të bukur. Ka kafsh të buta. Hajde. E ne do shkojmë të ham tek ferma. A do me ble ushqim për kafshët? Good. Jam fut nga ana e Asdës, por ka hyrje edhe nga ana tjetër, që i bie më larg, se ka marrë një herë tjetër dhe më ka rënë më larg. Ama? That means this, that means go. Po. Kam bërë dhe një video tjetër te kjo ferma, kështu që nuk do i ngjizoj shumë. Kush është cute? Kitty. Të pëlqen ketri? Look. Kitty. Oh. Look, motor. Po motorin do marri ketri më. Ketri do buk më. Po, mi grua. Shishi, ashtu armës të jeshi. Do bukunit. Po, he wants. Jo, s'ha baraj. Qa ha ketri? Karota. Do karota ketri, hajde. Hajde se ikën se ka frikë. Shiku ka ik. Hipi lartë tëni, tu e kujtu ti se ku vajti iku ajo. For animals. Animal feed, how many bags would you like, beautiful? Two, please. Two? A je i lumtur që po blem ushqim për kafshët? I want to have sushi. Can I Mommy. get this one? Can we get sushi? Ha? So I can get sushi. Yeah, prit ti marr lekët. A do me vesh gjaketën apo jo? No. Hajde ta vesh xhupin. No. Ki mu ftof. Okay. Okay. Thank you, baby. Kuqe. Këto do ti? Po. Po. Dua dhe unë, do ma lesh një mu. Po. Ku je? Pa ka dy. Mam ka dy. Ka dy, një për ty, një për mu. Po. Okay. Come on, try it. Do you wanna try? I want this. I want this. Këto sushit janë me qep të thata, crispy onion. Crispy onion. I like to try crispy onion. It's yummy. Ha? I like crispy onion because it's yummy. Okay, wait. You have to eat it all. Sit down on it. Do you like it? Yeah. Huh? Yeah. Yummy! Këto sushit nuk janë ushqim, nuk janë të pagatuara, kam marrë kakalesa gatuara. My come new. Hape gojën fute gjithë gojën. Moki e kanë emrin këto. What monkey have no? Qa është koha të provojmë? Moki. Si luleshtrydhe, si manafere kuqe. A, Anet, jam shumë krenare për ty. Jep ushqimin, po kujdes qesen se ta merr qesen. Jep ja, ma, fute dorën mrejn. Se gjyna e lodhe dele. Bravo, Niti. Put it there. Jepi ushqim tjetër, se si ja ke dhënë mirë ti, prandaj. Jepja ushqimin mirë. Futja dorën goj. Bravo. Jepja në bebit? A do në bebi? Mos shko, okay? One. Please. Deshi s'deshi Lea zgjova nga gjumi unë. Malia, try. Jepja deles? No, ka frikë. Ka frikë. Te krevati? Jo. Po ku? S'kena vend. No loving karate se bësh kakën. Po ku ta vim? Te pjeshta, te lule. Te lule, ta lëm jashtë gjithmonë. Po. Mirë. No, cause you have ball. Te lule. Jepja. No. Why? Gjanë, Leopa. Shija të qitë gjuhën, mi dhënë me hëngër. He do this. Ja ke. Pa i la duret mos fut gjë në gojë, okej? Sot është dita e re dhe bashkë me Anitin çfarë do bëjmë ne sot? Sonic toy. Pa, do përgatisim dhuratat për shokët e Anitit që të na vinë. Puli e mena. Pa, kam ca stikera. I hapim këtu. Po. Pa, edhe qeset i kam marrë me Sonic, shpresoj të na dalin për të Pa, gjithë të janë shumë. Janë shumë qese. Po. Atëherë, kam hapi qeset jeta. Hapim dhuratat këtu edhe i Te. Sistem këtu, në radhë. Mirë që e kanë këto këtu. Se kam marrë në AliExpress, do a vë linkun poshtë. Një to. Fute një to. Hajde, bëje vetëm pink këtë qesen. Ha. Një kështu pink. Ne nuk e dim kur t'ua jap. No, mommy. Po, more, do një pink. A je tu i fut pink? No, Koto, not like that. I want to do it. A je tu e nda, po ne i bashku, më ne ti je tu i nda tash. Fute një kështu pink. No, no pink. Pink please, se e kena bo qese pink. Okay. Mom, Edhe një nga sticker, bjerë një sticker. Por e se që kam pas dhe ca lotë Ja, tjera, po, prit një sekondë, po më dalin llogarit. Aha, fut edhe një kështu. Një. Thank you. Po bën tre qese? Fut gocave. what? Se vetëm për çunat. Ti ndajmë veç, gocave veç, çunat veç, okay? Gocave do i vëmë këte, okay? Tani për çunat. Po. Okay. A mund të ulesh? Se nuk të kap kamera jetë. Jo, e fute një. E, duam një edhe një sticker. Në një sticker. Sticker e bërë. Stickera ka plot, po ne fut shumë këtu, se s'ka shumë dhuratë. No! Po s'ka shumë dhurata. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 çuna. Më ndihmo pak. 3, 4, prit. Ma vute gishti pak. 3, 4, 4, 5, 5, 6, 7, Jep pa të gishti të lutem. Futen gishtëni. 8, 10, 11, 12. Okej.